مسو تو افروش të tjerëve me dashurin time e jo me tëndën. Dashurisë tënde njerëzore janë vënë kufin. Ajo është e gabueshme dhe ndikohen nga çdo faktor i mundshëm. Dashuria ime dhe prania ime që të rrethojnë gjithmonë të shërbejnë si bekim. Mos u mundo më të ndikmosh njerëzit me mundësitë e tua të kufizuara, por hap syt për mundësitë e mia të pakufishme, dhe të cilat ke leje të pandëprerë për të hyrë. Dashuria ime dëshiron të prek edhe takimet e tua me njerëzit e tjerë. Shumë nga fëmijët e mi të dashur janë komplet të shkatëruar. Në fakt nuk janë thjesht të dërmuar, por më shumë të boshatisur. Takimet e panumërta me njerëzit i kanë shkatëruar dhe boshatisur ata, pa e kuptuar as ata vetë. Ndoshta je njërë nga këta njerëzit e shkatëruar dhe ke nevojë për pushime çlodhëse. Merr kohë dhe çlodhu në dashurinë dhe dritën e pranisimit. Unë do të të mbush her pas here me energjin që ke humbur me kalimin e viteve. E jeni tek unë ju të gjithë që jeni të lodhur dhe mbani bara të rënda. Unë dua të duroj qetësi dhe zemra juaj do të çlodhet tek unë.